Si që dini edhe ju, ne jenë të prit ndonjë veprim të institucioneve nivelit lokal dhe qendror. Sot është thirrur një seancë jashtëzakonshme në orën 15. Pritëm që kjo të kaloj me sukses. Ne do të jemi edhe pjesëmarrës aty në seancë. Marrë parasysh se është jashtëzakonisht e rëndësishme për transportues domthonë urban. Tash diçka konkrete që mundna me thonë nuk ka mas seancës mundna më prononcue edhe më dhon informacione më detajume jo në atë aspektin e vendimore, se besoj që kjo ka me kalu kanë me reflektu gjithë asamblejës pozitiv, në mënyrë që e din sigurisht gjithë që është shumë e rëndësishme dhe ai që nuk reflekton pozitivisht dhe nuk e merr serioze këtë çështjen tonë, të marrë parasysh se jemi të nejtë në periudhë shumë vështirë, pa transport të udhëtarëve, është paralizu këtë qyteti, njerëzve ja kanë vështirësu edhe jetën, sepse kjo ndikon direkt edhe në shpenzimet në familje, ju kanë rritë, dikush për me kry një veprim, me shku në punë, apo në shkolla, apo në fakultete, duhet me marrë transport, ai transport kushton, se është taksi, ose me marrë makinat e veta, edhe ashtu, domthonë edhe ajo kushton, marrë parasysh se jo parkingu, jo distancat, gjitha janë ma të kushtueshme, por domthonë transporti ka qenë ai deri sot që ka ofruar shërbime cilësore dhe gjithë domthonë mirëpresin, jam i shqetësuar për këtë çështje. Besoj që me miratimin e kësaj, me kalimin e buxhetit, kanë me reflektu pozitivisht dhe në momentin që shkon në Ministrinë e Administrimit Lokal, shpejtohet dhe kryhet si vendim dhe besoj që gjithçka do të jetë okej. Protestën na duhet me vazhdu sepse edhe në qoftë se miratohet, mjetet nuk dalin, nuk alokohen në komunë dhe direkt domthonë tek operatorët. Ne nuk kemi mundësi me vazhdu për arsye të ndryshme dhe një prej arsye kryesore ka qenë domthonë që nuk kemi mjete më furnizuar me karburant. Kjo është arsyeja kyçe. Momentin që alokohen mjetet, ne ndërprejmë dhe vazhdojmë, për ndryshe nuk kemi mundësi. Kjo është vetëm një proces ligjor i cili do të kaloj dhe neve na i hap dyert. Qoftë se shkon gjithçka mirë, qoftë se nuk shkon, dhe në qoftë se rastësisht Ministritë për Shtetin Lokal ka ngecje dhe nuk besoj që është e jashtëligjshme, po që në një farë mënyre që pretendojnë disa që mund me pa në jashtëligjshme, atëherë kjo është kaos. Kjo është e vështirë shumë. Besoj që mas seancës kem diçka më të mirë, jem më të kënaqur. Se si të kalon ajo, besoj që edhe ne e kemi një shpresë në fund.